Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Adria Sport, ku si çdo javë ne sjellim tematika dhe personazh të ndryshëm nga sporti. Sot në këndin Profil un kam të ftuar një personazh mjaft të njohur në fushën e sportit, jo vetëm në Durrës, por edhe më gjerë. Sonte me mua në studio është mjeshtri i sportit Flamur Bako, i cili pjesën më të madhe të rinisë së tij ja kushtoi pingpongut. Atëherë Flamur, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën që bët. Flamur, sa vite ju përkushtuat lojës së pingpongut? Unë sot jam 65 vjeç dhe 33 vjet ja kam kushtuar direkt pingpongut të luajtur vet. Plus 6 vjet që kam luajtur ose kam drejtuar qendër kulturore të fëmijëve. Jeni realisht emër mjaft i njohur në pingpongun shqiptar. Mbani mend sa tituj kampion keni koleksionuar në karrierën tuaj? Unë kam 4 tituj kampion. Kombëtar, 5 spadekriada kombëtare që bëheshin një në vit, një në 5 vjet dhe bëheshin nga 69-a deri 89-ën që u prish. Pasaj që erdhën në ndryshimet demokratike, po. Kena 4 medale të arta të spadekriadave dhe një medale të agjent. Plus kampionatet kombëtare që normale janë fituar nga dosakët që bënë në ligjin në gjithë Shqipërinë. Sepse normalisht keni edhe tituj individual, por edhe ekipor, ju kuptova, dhe më në Teuta ka qenë vërtet super fuqi, edhe është, sidomos në pingpongun e vajzave. Po, vajzat edhe si përdoj, përdojim i marrësh në angazhim të nef, ne djem vetë, ashtu, vajzat kanë dalur më tepër se ne se ashtu që edhe konditët asaj kohë të ekipit, duhet si përhet parë. Ka dalu kampion me brezin tonë, me treshën më famoze që unë mund të citsoj në 78 në Koç, unë Flamur Bako, Selim Pumi dhe Petraq Papaj. Dyk, neve shkonim, zakonisht në kampionate, kombëtare, shkonim vetëm o kampionën në kampion. Se vëndi tret nuk u diskutonte. Ne dhe kene, e kena një gjërë shumë të port, se kena pas një trijerë që nuk vjen më dhe sot nuk jeton më një Petritur Keshi që është i para rriqëm në gjithë brezat tonë. Kampioni i viteve 26, në ka rritur ne dhe në 62-shin a i më mori, si fëmi. Si kujtoni hapa tue të parë në lojën e pingpongut, Flamur? Atërë, ju faleminderit për atë pyetje, se është pyetjet të mamë. Në gjallin dhe pak nostalgji. Nostalgji, unë sot jam drejtoj ekipin e qendrës kulturore të fëmijëve. Në 62-shin më marrin ishte njëri Petritur Keshi, më merë dhe më inganon në kishte 80 pipongis të ndarë në 4 grupe. Unë ishe daltin e 52, 50, 28 dhe 26, që nuk realizohet më brezë zinxhirë, si që thëjnë. Me pasionin, me vullnetin, me sakrificën, se sporti e sakrificë, për kushtim, po do të them diçka. Në vitet, majmënd në 63-shin, të njerim Petritur Keshi bëj një seleksionim, unë e ca shumë shpejt, me qëse isha jo talent, po isha punëtor, se do të dalojmë në sport ka edhe punëtor edhe talent. Të shi pati mirë që unë kisha qenë fatë sport, vitë gjithë dhe kam qenë në zënës
shëmbullohet në shkollë. Dhe ai të një që edhe sot e kujtoj me nëse gji, dhe familje të tjë e përshëndes, familje të keshi, kërkon të librezet e shkollës, si e me mësime, pasaj si e me sportin. Më kujtojtë shumë mirë, në 63-in, aktiviteti pa i shpis pionerit Durësit me Shkodrën. A i punot e ekonomist në parkun e tektis, me një gaz të mbuluar, shkojmë, bëjmë një takim e majmën tonë, po vitet kalojnë. Flamur, çfarë ju tërhiqte në sportin e ping-pongut? Pra, pse u morët kaq gjatë me këtë sport? Tashi, në Durrës ishi darë si çdo lloj sporti në dy lagje. Lagja kapitali, si shon, me mon kapitalin, aty dhe lagje numër 1. Mund përmend nga pipogisët e brezit, apo? E brezit tim, po. Të them nga lagje numër 1, Izadajkun, Gjëmordajkun, Cendajkun, jam familje këta, unë, Selibubi që është i brez pak më, ati, Fatis Sakajevën, pasaj vite nga lajja tjetër që vite Mo Kapetani, Azem Kapetani, Orad Kapetani, ishin familje që lunin. Dhe këta, aji nuk ishe jo kot, kishe fërmu brezit. Dhe në shumë lajje të tjerë, dite, dhe da në katër breza, të fillu, ne ishim më të vegjilit, më të mlejt. Më vjen e më i men që atë e ishte agronore ka kampioni Shqipëris. Nga, në male, kampioni Shqipëris u shikote ne me një sy tjetër, dëshire, po. Si do më e mu kampion. Dhe më i men që në 64, unë isha fitusja ti grupi, më vjen kampioni Shqipëris, profesori Petriti më vjen një e me respekt Bajo Mustafën, më bjenë në tavolinë luj me kampionin e Shqipërisë të rriturës. Unë e shikoj dhe e hedh topin dhe shikoj që kishe një disnivel të jashtëzakonshëm. Që unë po të luje në atë kampionat, ku lujte e hidë, nuk unë diskutohë në dile kampion. Më vjenë për Ahmet Bajo Mustafa, më punë në balë. U bëfsh kampion. Dhe të shi... Brezat që vinë, koha evolon, baza materiale, që është qëja më kërësore në sportin e ping-pongut. Top, tavolin, raket. është qëja më kërësore, se keje raket, atlete, keje gjojnë këshu, nuk ka të bëjnë. Po baza kërësore, baza materiale. Pasaj të njeri zjell elementin fiziko-terapik, si që themi në gjurën sportive, zjell elementin që duhet është për atë sport, apo nuk është. Pa. Por Petriti ka qenë i janë zakonqë. Si ka qenë masiviteti i ping-pongut në ato vite? Unë po them se në vitet paktën, nga 7 vita, po filloj që unë fillova të luaj me triturit, se unë ka filluaj që në 69-ën, mas fitores të spregjetës dytë komptare, që morën medalit e hartën, dolem dhe në pimpongu në Durrës u lunte. Të parku aty ku sot është për balë prefekturës, që venë parkin makinash, ka qenë këndlojnash. Ka qenë 6 tavolina pimpongu, që gjithë breziri lutë e ping-pong. Është e veçantë dhe kam një shprehje shumë të vjetër të njëjtim, gëmo çdo 2 metra katror dhe një ping-pongist në Durrës. Presohet si është pojë. Lajë numër 1
da një numër 4, da një numër 8, që kishe, unë them, bazën e kimit kombëtar, dhe shtojnë të shi, ping-pongu si mas rëndësist, topi vogël, topi madhë, ke pasi gjithë shikoni futbolin, po në duhet si shë veçantë. Në palatën e sportit në duhet, ku bote kabinat kombëtar, që shto loj, ose kupat ka të pilu më vonë, u mushte. Dhe gjithë shëqiria jonë, shkollat, i një i granim, i jasë zakonëshëm. Se të të imisht atërë, sportin kishe se aqë që sistemi e gjërët, më së hymë gjërëve të shumë, por do të temë që u lundë e shumë ping-pongu. U lundë e ping-pongu, po baza materiale do dalë të e parë. Pak e mangët. E mangët se shko mirë një materiale në kinë, se neve patëm fatin që kishim e kinesë, dhe mirë një materiale jo të përshtatëshme. Shko të aji, i agronom, mirë të raketa ping-pongu, ose toma ping-pongu, po nuk në kanë mungu. Po, po. Unë patëm fatin mirë në të para moshe, e ka pa shpin para me kinesë. Dhe luja ping-pongu, përnej dhe hecë, përveç shpis pionerit, u luja me qalit, ka qenë shëqëria tetare aty, dhe luja me një detoresh të qalit, kineze, që ajo kishe lujt në kampionatin kombëtar të Kinës. Unë isha 14-15 vjeç, dhe ajo me vite me mirë të shpis e pata njit, dhe luja, po do 3 orë aty, dhe 3 orë të shpia pionerit, detoresh do bëhet një ju. Shi... Sa pimbongjit keni qenë ju atere pra në ekipin e Teutës për të rritur? Pra ishit ju, kush ishte tjetër dhe cilin konsideroni si rivalin tuaj, le ta themi? Atere, unë po them, në vitet 68, përmend shumë titullarë që neve sot nuk jetojnë. Gim Baruli, një person shumë absolut, atipit, Spiro Gjekën, mon kapetanin që pasaj kalojnë në futbol, ndao vetën, se edhe unë kam lujtë volleyball, ndava vetën, Gjeta Aleksi, Rëllan Borovën, pasaj fillon Gjemal Dajku, Iza Dajku, edhe Brezihim, a zem kapetanin që lujtë i dejnë vitet 80 me mua, është një njëri jazakonqëm dhe edukatorë. A zemë kapitatit dhe i vitet 90 që u prish sistemi ka drejtuar në mënyrë absolute vajzat. Me elë të njëna marë nërë se i kena pas motër shoku, dilja, luja, bëja se unë ka bërë 4 orë se vitje në ditë. Njërë me elë se i kisha motër shoku, komëshia, e përqeni masi e boni dikushi, e pruni. Kampione e madhe Elda Zyriqi. Elda Zyriqi e madhe Elda Zyriqi, se nuk bëhet një pipëgjise, duhet një 7 vjeçar që të bëhet një sportist. Nuk e futbol si lu në lagje aty, aty duhet një organizim për të luhetur. Ajo, unë them që ka shumë breza, breza. Pasaj edhe brezi im, që e ka kujti Macukli, me i vogën se u, Mikel Noçka, sot doktor, janë Aleksandr Zoto, Lutfi Varoshi. Pra ka qenë një brez kampionës. Gjithmonë kampionat të ishë. Gjithmonë kampionat, se ka qenë një kohë, që neve nuk e shlonim aty. Mu më vinë të i natë, maj mënë, kam shkuar në Gjirokastër, në i kampionat të ishë, që me djetët e mija, me gjithë, vetëm lejnë që kisha dejtë se isha antarë kërësia federate të ping-pongut, si sportist, kishim vëndë, shkojnë në Gjirokastër dhe delë në finale një dy dursak, Aleksandr Zoto dhe kë, unë, ke pasë ishte shisë mund të thush
tash i bravat, joni bravat jetë, ose i bletë të dy, sa luni se jeni dë sak. Dori Lutfi Varoshi, këtë më ndonë dhe me kujtima cuklit në Durës. Del Lutfi Varoshi, me kujtima cuklit. Del Lutfi Varoshi, se këshu e sportit, dikush do fitoj. Den bresat e jazë koshë. Pipongis që ka pas Durësi, i fulli Durësit, po tem, raketa 8 e 9, po? Dhe 12 u lejonë si matër, në gjdo ekip përveç Partizanit, edhe të Partizanit, shkonë dhe hytë në raketa 3 ose e 4. Raketa 3 është që je fitorët ose e 4. Je fitorët, se atërë ka qenë sistem 5 lejtash. Ma ne u bo 4, të shi u bo 3. Pra, më tepër, ju rivalitetin e kishit me njëri tjetrin, se sa me kundështarin? Po, po të them dhe i gjë. Kabinati që u boni Petrit, atër u nga i vlerën. Kabinati që u boni dhe mërëna për mërëna, neve boni një neshe kontroli, më e fort që të ne, se sa kabinat kom ta. Unë kam zëmë vënd të tretë kabinatin e Durësit, do në kampionë atje. Më falë, vënd dytë, në 77. Se, më rafën Durësak këtu, edhe atje më rafën Durësak. Që, jatë. Jo, vërtet ka qenë një nivel i lartë. Në, nëse, nuk ka të bëj. Ajo, mjafton që unë ka pasi i parim edhe i kam sotë. Të knaqë dikë. U knaqë në vetë se po luaj. Të knaqë dikë. Edhe i që shikonë. Pa të rej, ajo kërësore, jo se vetë. Unë kam qitur, unë maj me në 97-ën, të njejo në Petritur Keshi, shikoj Dragan Shurbek. Dragan Shurbek që e kampion e Europës. Një element teknik. Spini, themi ne. Po? E shikoj dhe shkoj në kampionat 20 ditësh. Po, 20 ditë vetëm atë element të më. Dhe dola nën kampion kam hum, vetëm për i set kampionin. Doktorin, se elementet tona, material, psikologik, se dhe me gjëmen të njërët i kishin. Po, ashtu ishin dhe kushtet. Kushtet e nivelli e gjitha më gjithë. Do toja që po përfaqësimi ynë në nivellet ndërkombëtare, si ka qenë flamur, në ato vite flasim gjithmonë? Të shih. Prejt pa, unë janë gëmulluar, po nuk kam luetëm, po të mamë një 66-ën, po? Edhe ekipet numërat qiftë. Kinez, nën kampion të mojë 2, 4, 8, dhe te këtë shku në Angli. Të njerë im, të shi, bërgajit, 14 vjeqë, më merë dhe më thotë plamur, agroni bile, agroni e ka më thotë plamur, hajde e boni. Dhe, boni një neshe në Adriatik, në plashë, të ta me aty, këptonë se, palat nuk ishte. Dakot, shkoj, një fëmi urt, normale, si që ka qenë edukata... Atëherë? Normale, edhe është, prap. Majon, ajo, qalë që e dyllë, edhe fenguan, majmën, edhe e kam qa... Kjo është e kërje se sa leni me bo fotografi, se këshu ishte e koha. Majon, fitimin e tyret. Do të thoja që normalisht e gjithë kjo karrierë e juaja po, është... Po, do me vazhdu më vonë, mas unë ka për një... Jo, flamur, pa dalë mbas viteve 90. E kisha më tepër të kajo që nivelli i pingpongut ton, i pingpongut dursak, me qënë se ishe në pararoj të pingpongut shqiptarë, si ka qënë në raport me pingpongun ndërkombëtar? A mund të rivalizonim ne? Kjo është, unë e kam dje kur pingpongun, ndoshtë e kam pas kushte ekonomike, probleme sociale, si shka në që aty se faleminderit bashki që nuk më ka ndihmuar, pas i gjë, po të themi diçka. Kam dje kur me shpenzimet e mija nuk është problem, ose gjyqtarë që kam qenë aty, nevojmë vetëm për stërvitje. Në qofë se një pipongist, i sotëm
bëjnë një të tretën e servitjes të asaj kohë. Unë pasht, jo më shumë se të kam në... Të që ju bëjnë një aktivitet ndërkombëtar... Europian, po që u bënë durës? Eliminatorët e kampionatit Europian, dhe them, shkonde sportisti jo drejt e pika 8, dhe nuk e finalizonte drejt e 11, ose shkonde drejt e 9 barës, nuk e finalizonte. Kjo të regon, edhe mëngësi ka dhe federata. Kampioni Shqipërisë, që i kam dhe këtu në fotografi, që i kam dhe kupën edhe kampionatin dikur, vinte pa një ditë stërvitje. Federata e pingpongut do të vetë për pare, ose dhe edhe klubet, edhe Durësit, sem që të punohet një mënyrë. Musat e një që punon, ka vajzat ekipi kampion, po ka kampionin jashtë, që e servisun jashtë. Si jashtë, ekipit. Po, si jashtë, ekipit? Po, po se mund, ajo vajzë nuk do me shku, pra asyje nuk i di, dhe asyje më e keqë e shëtur si nuk ka quna. Flamur, do ndalimi pak më vonë tek biseda jonë lidhur me aktualitetin dhe të ardhmen e pingpongut dursak. Por, do toja që çfarë ju tërhiqte në pingpong? Çfarë të shikoje të mirë të po, ju? Jo. Fjala vjen, pse nuk morë një sport tjetër? Të mërëshin me futbol apo me... Po jo, po të them. Unë në 65-ën, i datë mirë dhe Fatmir Vuçiterni, ka qenë të njerë volibollet dhe unë isha volibollë. Edhe pingpong, edhe volibollë. Pra një kohësishtë, një kohësishtë? Po, po. Dhe kam qenë me Luan Hoxhën, që sot edhe ka qenë një nga volibollistët më të mirë të Durësit, ka luajtur me Aqile Gohen, me Alqi Gjikën, me të gjithë. Hika, sot profesori im, që sot nuk është më Dimitaj Goga, o këtu. Dhe ti zgjodhe pingpongun? Po, unë zgjodha pingpongun, për arsye se pse? Shikoja, krymi i themi në, me folë të mami që kjo zyrtarisht, po, kishim krymin dhe kisha luajtur shumë vite. Te volibolli, tashi, pasus isha rezerv, po do të temë më mirë i pari në fshatë se i fullit qytetë. Dhe në fakt, ja dole, sepse po, dole se ishit vërtet një sportist cilësor. Në 66 moja për jetë pa kampionet të imet. Në 69 dolem prap edhe kampion të ish, se luja, se ashtu. Për shkak të moshës si kishit. Dolem dhe 69 moja medalit e arta, në Tiranë. Kur ishte luja, lute Agroni, unë, Zemi, Selimi, ishim që Agroneka ishe i veçante, pa të kohë. A kishit në një trajtim të veçantë financiare në atë kohë? Pra, një kampion, si vlerësohi në atë kohë? Jo. Nga ana materiale flasë, se normalisht një certifikat dhe një medalje... Ne mjenim një në vitë. Një paltuta, një atlete, një kanatjere, një fanele, një raket po pati, raketa si që lunde aji të cirku që themi ne, kisha dhe unë, në qofë se më prishtë. Dalë të atë managjimi nga Ministria Federata. Edhe nga klubi, normalisht klubi shumë sportës të uta. Unë do të vërtetoj më vonë, ku të vi aty, duzë do të nga dhe medaljet dhe nga bande. Në fundë se tretim. Neve kishim 15 ditë për para gjdo aktivitetit, tretim ushqimor, 190 lekë. Për 190 lekë mirë të një punëtorë në ditë. Pra, gjithmonë vetëm për para aktiviteteve? Para aktiviteteve. Jo gjithë gjithë kohës. Pata 6 aktivitetit, do me thëtë 6, nuk e hitë sa aty. Pjesë e tjerë nuk ishe. Por, kishe një një që i bate njëzit të nga kuar. Nuk i lente mi edukimin e brezit, se më te përflitet mi edukimin e moshës,
Se kjo është kryesoria. Sporti edukon. Unë jam një aktor sot. Si që është Kadir Roshi, se kam limon vitin tim. Unë jam një aktor që luaj ping-pong që të më shikojnë. Unë luaj për qep, unë jam, po sa më shikojnë. Është vërtet. Dhe të shi duhet të kthehemi, jo vetëm aktorët, jetë aktorë, edhe sportisti. Çdo shfaqje e hollë, e keqe, që është ndodhi me trinjt e basketbollit në Durrës, nuk ka ndonë në jërë. Prandaj, ne kena luajtur shumë vite, mos i hym edukatës, se pasaj do mund të flasim më vonë. Teuta ka pasur një nivel të lartë në kohën tuaj, pra ai brez, edhe tek femrat. Normalisht, po, cili ka qenë ai ekip? Kujtoni disa emra? Po të them, kam pa... Ka qenë masi në vitet 70, ku Gim Popa, ka qenë Teuta Kalakula, Sanje Qorapi, janë sa vajza, pasaj edhe Elda Zuriqi më vonë. A qenë e brezi më vonë? Diçka më vonë. Teuta është një figurë, mendoj. Është një figurë femrës dursake, pipongise, tamam. Tamam që ka luajtur me identitet, me personalitet, pa përkraje, lunde me mu, lunde me gjithë qunat, se ashtu ka qenë... Ju bashki bënit të stërvitet? Jo, po neve shkonim më herët dhe kishin qenë vato se gjithmonë kur je më ndalë dhe të lush me atë që... Po mbaroni t'ju fillon një vajzat? Sa një, unë thëmë, të shi janë shumë vajzat... Ndo shë si më mëndë gjitha për në mërgimi për shëndes, në që se më shikoj. Po... Vajzat dhe duhet se vund, që ku Linda Popa, 4 herë kampion e Shqipërisë, 70, 71, 72, 73, 74, e lasë u shtazane, u matua, në Gim Popën, kampionin, se i ka dy gjëra, nga Durrësi, ke dy gjëra që duhet marrë të mënë për hetë pa, Gim Popa për hetë pa, kampionin Shqipërisë i trivet, është transmituar në radio, ku se të urdhë në 88-ën, në 16 vjetorët, 88-ën, 1988, është dhënë për herë pa televizor ping-pongu, finale ime, me Elbasan Gzim Tosulli, që unë edhe sot nuk e kam pa vetën, se si kam luajtur, se, pa, asyje të ndryshme. Ashtu ka qenë dhe koha, normalisht. Ashtu e koha, jo, Durrësi më kam pritur, dhe mendoj që Durrësi është, unë jam nga jugu si origin nga Limova, një e kazë, Durrësi është një popull shumë e kulturë. Dhe shumë sportdashës. Po, Durrësi e do sportë. Po patë e kulturë ke gjitha njërët. Unë them dhe i diçka tjetër. Unë shkoj në palatë dhe sot, në vje keqë shkoj në palatë, frikë nga qëndë. Ku marrojnë base bolli Durrësi me kamzë mos nga boj, u rapëm pak siklete, se emocione kena, dalë poshtë isha me vajzën, mësullë ka të qenë dhe sot ka plagën. Atë është organizimi mund të majtë bashkia atë, po e du të temi diqka. Nuk hum sporti në Durrës, vetëm i gjej them. Mbani të njërë dursak, se ke hyje që ka luajtur basketbollit dhe volejbollit në Durrës, afroni. Po, Flamur, për t'ju rikthyer bisedës son, pra temës son, do të thoja që cili kujtoni si momentin më të bukur të karrierës suaj? A keni një moment për t'na risjellë për teleshikuesit? Kuptoj drejt. Unë ai vite kam luajt, kam nostalgji për, jo për sistem, dhe mund këtë dikush, dhe të mëtoj, kush doj, janë të probleme vetjake, po them diçka, në 88 dola kampion dhe më ka pritur Durrësi
ku kam zbritur nga treni, 50 veta që nuk e, edhe sot nuk e di. Kampion, dhe në zërë poplit, u kam shumë, se jam, u mund kem bibliotekën më të madhe në Durrës, unë dhe Hajza Ajani. Pra që ke mundur të arruash, të thurë me fanatizëm? Mund të arruaj, më shiko këto fotografi, për jam të shkryti qik për vete dhe për familjen. Unë nuk e di vetëm takoj një punëtor të kantierit aty dhe më thotë, o nuk të lule. Në trenë, poshtë, dalim dhe ke pesë ishë. Po më e bukur është, do dim diçka, se Turqia është shumë e dashur edhe për sportin, edhe për artin. Unë kam ndjekur çdo dramë, nga 56, do dish i gjë. Nga 56 se kam pas shpinë si për prefekturës. Dhe ku është bo aty, Palati Kulturës 62-shit, unë kam ndjekë çdo dramë, që nga familje peshkëtarë, nuk kam në gjë. Babajnë e kam pas jurist, kam arru në Paris për nga juristët, pak jurist kam pas Turqi. Bashk me të, du them... Sepse edhe sporti shumë i lidhur me artin, po, normalisht. Ka jo, një lidhje... Të kalosh një kohë, pandar. Bosh dhike, për shumë, marës të vite në orë 6, rri pushim, si që bëjmë palatë, dhe ka një dram, ose një estrat, që ka qenë edhe Palati Kulturës dhe Rinijës, po, po. Një njëri që do me u shplon, një sportist, që do me e kalu, kohën të abat, nuk shko në kompjuter, se ha do për në kërkes. Atër s'kishte edhe s'kompjuter, në kohën të uaj... Më kuptonë, unë e kam për sot. A, normalisht, atër, po, po, po. Atër, po, do të temë një... Kanote, të pa një dram, një komedi, një qka. Dhe po të shikosh, dhe Palati Sportit, për mua është gabim. Babaj, kush doj? Ramazan Djana, ka lutë shumë pak sport, ka njerëz që ka dhënë jetën për sportin. Për mua, kuptoj, si më të mua. Pavarësisht, ky është këndvështrimi jot, por ti kthehemi bisedës, po momentin më të keq flamur. Kë mbani mend si momentin më të keq të karrierës suaj, që ju ka ngelur në memorie normalisht. Unë desha me thënë një më të mirin. Po më të mirin ju e thatë që jo, ju... Jo, kam i atë unë. Në 89-ën, u shpallën sportisti më i mirë i qarkut. Dhe sportisti më i mirë ja shpallën dhe në 82-shin, në Shqipëri. Në 82-shin, unë, Mozaristo, Alibega, e tjerë, Gimtafili në Shkodër, në duhet u shpallën edhe sportisti më të mirë dhe sportisti më i mirë në rrëth. Atëherë u bënë një organizim, drejtori më i mirë, oficeri më i mirë. Si sportisti më i mirë. Unë dola më sportisti më i mirë. Tashi nuk do të thotë që ti fshim atë gjë. Jo, normalisht. Unë aty kam se kam pas 90 smur. Me kancë, në shpirë të ku është, dhe ku më ka pytë mirë është ka bashkë, kam një fotografi, nuk desha me e pru, si jam të shkrytë, ja ku shtoja se nëne. Nëna ime bashkë isha ardhur, në një gjëndje hapur operacione, jashtë, më falni, ajo është gjë më e bukur. Ku 4.000 veta pallatë, Mirushka Bashi, dhe kam një kujtë që e përshëndes, Mirushi, unë isha beqarë, se jam matura shumë vonë, edhe Mirushi beqarë. Më thotë, ofë në mërë, ku të fejohë është tje, po? Po fejohë e ti që e më i malë, i thënë, kuptonë, që e përshëndes, ku do që është, unë kam komunikime të. Normalisht, i madhi Mirushka Bashi. Nostalgia, e artit me sportit, ka ndilë, jetë zekonisht, dheve nuk mund të kuptojnë. Është vërtet, është vërtet të morë. Po momentin më të keqë, kë kujtoni? Mu më kishe vdekur babaj në 40 orë të 89-ës. Dhe gjithë shëqëria, në gjimë popa, të jërët e gjithë,
shoqënia më tepër, shko kampionat, ishe kampion në fuqi. Më thonë, do shkosh kampionat. Pa i ditë se vite, ke presysh, e shkoj. Të shi, ishe problemi, lunte sistemi. Ke presysh, dhe kisha 8 fitore. Dhe një fitore dhe dile prap kampion. Nuk e di, rafa një Tiranës, jo në Stufën, që e përshëndes që është një nga lojtarët më të mirë të kore të Tiranës. Dhe hynë për të zhveshur, ha një levën dhe kratë të djathë. Nga kush? Të zhvesh, dhe ku hynë raporte pasaj, fletë televizioni që flamur bako të rejku për mjekësore, gjore këshu, më vjem kërko falje. Po, kush ishte? Lorenz Bujaj, një miku jonë pa dashi nga të onë veprimet, ato lëshetë, si që ishte. Mune ka pa shumë kejkë se mas 15 ditë vdik nëna. Ke pasrish në e prisim nënën, në vdik babaj. Pa ka qenë momente tërë, të thoja dhe... Stresi nga kese, janë shumë gjëra që... Që ndikoj. Mos i ndodhë një jutë. Nuk të dëshiroj. Bile merë më gushlu dhe më bëndë aty, unë isha të arbëria e maj mëndë. Të hotel arbëria, ku më goditën, më rritë e policia, e gjërë e shumë. Të kohës, i them diçka, lera kohës të japi drejtim. E fjale... Ashtë e vërtet, është vërtet e mund. Kjo është me gjërë më të vështira, se vëshësi atë kohë neve kena qeni qikë të privilegjuar, se ne 5 orë punojë e kanë tjera. Farë mirë, vetëm i një do të themë që kam harua pasë tënë, kam pasë i drejtore në të marje, kanë tjerë dhe ta, ato zingjire që jam bote ta Ulandja, po, të shëtitore ta Ulandja, kam sendu unë vetëm unë, ka kisha drejtë Saldoja, ato gadina, Saldoja... Ju ishit me profesion saldator? Unë jam saldator, jam specializua dyre i jashtë në Poloni, pa hido pleks saldatore. Që do të thotë, në presione të lata, jo të gjithë në durës, dy veta kanë. Praf meta i kam dekur, kam betur, unë nuk punoj se mosha, mosha do i pinjima jo punë. Në majnë, punoj nga herë, kanë tjerë dhe ta, unë do të thoja, ka pa shumë sportisë. Ju e keni nga Buja Rado, Agron Islami... Ka qenë një ndërmarje shumë e madhe, realisht, punoni shumë tërsa. 1685 punëtore. Ka qenë një ndërmarje të më të mëdha në numër, flasë punësuar. Ajo ka qenë ndërmarje dhe unë e kritikoj këtë shtetë, edhe të kështë që e gjitha, pak anë tjetë e ta nuk ka. Ashtë e vërtetë. Pse? Në qovë se ka mundësi që të mirë në jërë në intervjisë, kam një... Unë kam hyrë në 66 në kanë tjerë dhe e kam nëndë në 2003. Êshtë krimi më i malë që 200 e sa anije, nuk kanë i kanë tjerë një vindë. Të nga një anije, 200... Kjo flamur është plotësisht e vërtet, sepse është diskutuar edhe gjatë në këto vite, por të mos dalim nga konteksti i bisedës sonë. Kur e latë përfundimisht ping-pongun? Unë e ka... Faleminderit për pyetjen, unë e kam nëndë ping-pongun në 92-shin, si në ekipë, më 13 në ndorë, ka marrë dhe kupën e fundit të Republikës. Kupën e 16 të Republikës që kena marrë dhe. Nuk ka ekipë më tepër se Durësi që të kena marrë kupën e Republikës. Normalisht, keni drejtuar pastaj në një ekipë apo... Po... Keni qënë pranë ping-pongut, se sot ju shohim, sot ju shohim. Unë ka pasur ekipin e trivet. Sa ko e trajnuat këtë ekip? 3 vjetë. Se atërë doli vendimi në 88, nuk lejohet edhe sportisët e, në 90, inspektori Abedin Reka, që e përshëndes, njëri me kulturë, më jep ekipin e trivet. Dhe bajta 3 vjetë. Masi, unë, për sistemi, moj
detimin e vet, dhe unë do bie detimin tim. Pa diskutim. Pa ekonomisë. Ashtu, dalja shtetit, specializohem Poloni dhe kështu, largohem për ca kohë. Në 96-ën, unë ka marrë shumë tesa veteranët në kontarë, në Austria, Kanadaja, që kam qenë në Zvicra, Zuriu Vjetë, kam qenë 2-3. Burel që kanë bërë Gjoka, familia Gjoka, që është i vetëmi që ka bërë Shqipëria. Dhe 96-ën, vje kampion i botës që kisha luajtur në Poloni. Në 94, në falë. Një turne e hapë. Ata në gjia nuk jeton më një nga kampionet e Shqipërisë. Më bëj një telefonat dhe më thotë do vish në Tiranë. Isha i fejuar. Se u matuam vonë se këshu në edhe kushtet. Shkoj në Tiranë me materialet si që kishtë, gjyshem dhe luj për të takimi veteranëve, luj direkt me kampion e botës. Një, ke parasysh... Një privilegj, normalisht. Po, pa tjetër. Takojemi, bile për para, se të aty, pim një kafe të Palatë i Sportit aty, sa pa, isha me gruan, pim një kafe, dhe ka janë shortin bashkë. Nuk ka problem. Luaj, më rep të rejë, i baj setëse, të shi, pas të vitë e pare, ke pasi 3-4 vjetë pa luajtu. Normalisht. Dhe, në momenti që unë përluja, përlunë dhe ekipi komtar i të mamë, i 28 vjeqarëve, si që zemi në, përlunë do filote, dhe më thojnë mu, të njeri, ose sekretarë e veteranës që kja agronim, të mu në lush, ti me ekipi komtar e më. Unë jam e veteranë, unë lujtë të rëshim me veteranë, të luaj dhe me aty. Ka qenë, jo në stufa, ka qenë aji Adrian Laska, dhe unë. Në fakt ju luajtët, luajtët? Po, kjo është më aty. Unë luajta dhe luajta me një Zviceran, 34 vjeqarë, këpëtan ti, unë e kisha pak e shumë sistemin atyre se aty, rafat e unë, humë nëzi, humë dhe kjo laska, edhe rafin ata të rejë. Ke pasysh ku bërën banketi. Pa, pa, pa. E në mdollën në hotel tajti aty. Më thënë mua, fëta mua e bolë, si ke mund si mua set kampionit botës, edhe rafe. Dhe gjojnë thësh, unë së arroj kur, diçka që pa djes, e kam më këshu, pa djes dhe pa sakrificë, pa mundim, sidomos në sport në ping-pongu të plasë, mund dali një talent basketbolli që... Jo, në shto sport është kjo, në shto sport. U baj me në këte, u kam qenë u shta, në klub Dinamo, gjim fagu, bëndë 800 gjujtje, mas... Stërvitjes. Mas stërvitjes. Kush unë i shkoj aty, ata marajnë se vide kush t'i këmë parë. Ta shi ka dhe të bëjë ekonomija, se atë e... Pa tjetër. Atë e ka qenë ekonomija që ndërëzume. Kanë të ndërëzurë a një sër faktorës. Unë vetëm i gjoj i se bashkisë, në qovë se nësot i va një shdako. Më kuptonë, ose kush e mbulonë. Ta hapet mendë ushqimore për sportistët e kategorisë superiore, pse? Po i dhe lek, a i largohet, se do mbuloj problemet e shpis, ku si ku je pushim, e trajton dhe ka fuqim me lujt. Pa, pa. Unë me ndimi im. Tamur, edhe sot ju shohim aktiv në disa aktivitete rajonale të Durrësit, si që janë këto të qendrës kulturore të fëmijëve, të shkollave, të nëndveçare apo të mesme, në rolin e gjyqtarit, pra në gjyqtari. Por realisht, sepse jemi dhe në fund të këti emisioni, si e shikoni nivelin e pingpongut shqiptar sot? Pra, nivelin e pingpongut durrësak në veçanti, por pse jo dhe ati shqiptar? Jo, unë jam përkosisht jam të stërvitur, si që të thash më pa, i kampionën e Shqipëris.
nuk me pjesë në kampionate, nuk e di si është problemi, nuk mund të yë atyre. Kuptoj. Ka bo të takime në komtaj që unë e kam në analizë, i kam parë që ma, ku ka ardhur mas Hungarisë dhe Danimarkës. Niveli Shqipnisë doj që kujdesë, në atë pa, mendoj që pingpongu është shumë në natë se çdo lloj sporti tjetër. Ta ku këto ngritje peshe ke parasysh se janë gjëra që maten. Maten fikse. O, në ç'kuptim është më lartë, se rezultatet kanë munguar. Ja, ja, se mund. Sidomos në përballjet ndërkombëtare. Jo, po them. Po. Çullet e Durrësit kem bash neve si aty. I çi kujdes hynin finale. Zumbën të katër. Shkonin të pika 8, po shkonin të, se nuk është më si kohë tonë në ISE 1, është me 11 pikë. Po shkonin të 8, a ke shku 80%. 80%, ku e lizon 80%. Ate duhet punë, me mullu ate 20%. Që ka ngjitur, po? Ta, është nalë, vetëm duhet punë. Djes. Pa djes nuk tje pas një. Unë vje kikë, e kam në fotografiat e kampionin nga Berati, që vje opresor me edhi, e kam këtu. Dhe me edhi, që i kam lënë kupën, bashkë me vajzën sime, vajzën Dursake. Po? Ja. Këmëton, këtu, ja ku është. Unë po të tëmë, më vje kikë, që ky shkonde vinte në Durrës, pas i ditë së vitje. Profesorja Boni të mora të herën telefon, pa i kishe mbyllur. Këtë vitë do të me bo, tre ditë e unë, me Boni këtë vitë të përgatite. Një djelë absolut nga Berati. Dhe e këshidoj, në qënë se më shikon, po? Të vazhdoj. Dhe këna të herën. Pimpongu është një sport që ka të bëj balkanik me sedër. Ashtu si është ngritja peshë. Basë pimpongu, është sport e individ që nuk të falë. Si shikon të ardhmen e pingpongut Durrësak? Preket pak më parë, jemi kampion absolut në femra, por qarojmë pak tek meshkujt. Si shikon të ardhmen në Flamur Bako? Po, unë jo më shumë se parë tre javësh, masi kam parë që Çullat nuk ka ekipi, kap shefin e klubit, kape shefin e klubit dhe edhe Musajin, të jene vajzave, i them që që të bëjmë për shkurt. Më thot, që mu e boni, do shikojmë, do bëjmë. Në që këna metë një pritje, nuk bjen qendra kulturore. Qendra kulturore, po? Në themi që, nuk ka as bazë materiale, sot është shmëllë, se s'ka fondë. Që është gjuna. Po, normalisht është detyre e klubit, shumë sport është. Jo, jo, nuk ka të bëj klubi me qendrën kulturore. Këto s'kanë të bëjnë, po po them që është klubi që duhet të zhvillojë sport. Atë, unë fola dhe me shefin e klubit, edhe me Musajin, mos me i prek sender, me kuptimin e mirë, që të ngrehet. Se ka iku nën kampioni Shqipërisë, ka iku dhe disa pingpongistë, unë i thash, hajtë të ngrejmë, jo të vi unë, të vi dikush tjetër që ka luajtur. Selibia, Tachia, kush do me ardhë, s'ka rëndësi, vetëm të ketë. Një i punojnë për tëjtë, është gjynafë, duhet si ka qenë absolut, nuk e dim, a i sot, kohët, është në një gjikë në këdam, se edhe unë kam problemet e mija, se zdo, aty. Shkurtimisht, Flamur, cila është familja ju a i sot? Familja ime, unë kam gruan, vajzën që ka marrë shkollë mesme. Këtë vit nuk i doli shkolla, presim për vitit tjetëm, ka hyrë në punë në performansë, pa? Si gjithë atër. Si gjithë të rindë, po? Të rindë, por vajzën ime mirët edhe me artë. Dhe për shëndet ku është, do shta për shikon, nuk i di. Knonë, se nëna në gjithësi im, nga nëna, Belerit, si të Belerin, unë e kam qëndaje. Dhe unë vetëm mos mirë, barë,
Asnjërit, dhe sot që po them, asnjërit nuk i bie barë. Ta ketë për detyrë çdo njeri të marrë njerëz tamam. Edhe ty si gazetar do më falësh, të japi këshillë. Në qënë se më lejon, keni tituj, keni ajkët të Durësit, që ka lujtë basketbol, volleyball, qica, futbol, aty, mos meni dhe afroni. Se, ku i dzjen televizion, se unë kam dalu shumë vite, ku i dzjen televizion, afrohet, se ai pensionist. Është plotësisht vërtet. Kanë qenë shumë figura dhe emra të njohur në këtë studio dhe do të jenë edhe në të ardhmen. Kjo është e padiskutueshme. Tamur, si nis dhe përfundon një ditë normale për ju? Një ditë normale për mua. Unë dal nga shtëpia, mirë me punë të që ka shtëpia. Pasaj, në bështlikun që kam, se jam i papunë, se unë pension dal. Pra, akoma se ke mbushur moshën e pensionit? Jo, jam kam 13 vjetë që kërkoj të zyra punës. Jam pa punë, s'ka rëndësi zyreve politike, njëreve, nuk mund të hymë. Jo, ne nuk mund të hymë asaj, por gjithsesi një farë trajtimi si ish sportist të sot që keni qënë normalisht duhet të amernit. Asi një. Dhe kjo është për të ardhur keqë normalisht. Më vjen keqë. Ja mundua të punoj për këtë Durrës dhe të punoj, sa të kemë frymë. Për pingpongun edhe për sport tjera që mund të japin një mes, aq sa ka mundësi. Kupton? Më vjen keq në Durrës të punohet me njerëzit që duan punën. Jo duan llafet. Ka iku. Ju kuptoj. Unë nuk mund të bëj, jam 65 vjeç tashi, unë s'mund të bëj. Po të paktën, Këtë është organizimi, da plasë dhe me drejtojnë e që këtë dhe, mos të mirën njëzit me rritë në kompjuter, të mirën e sport. Të loj sporti. Atër, mesajë juaj i fundit, sepse jemi në fund të këti emisioni, Flamur, mesajë juaj për të gjithë ata të rinjtë që duen të mirën me sport. Cili është mesajë i Flamur Bakos? Unë të themë, i seve në atë pa i bëj thjevë bashkisë, të hapi qëndra kulturore, detërisë të asimores, zonjës, detëresh, të hapen mas dite në gjdo shkollë që ka së viti, aty të luajnë qurët e lagjes, se aty dhe në futbolistë, basketbolistë, volleyballistë, dalin shumë, dhe e mira, specialistët, ose, unë të sepë, se nuk e si pipongë është në palese dhe ta shikosh e ta ndjesh. E mirë të evitetohet nga ana baza asimit, që në kulturohet. Mos ma inspektohet për të marrë leket, po për të shikoj punë. Ishe ideja për asi i motivoni pra të rinjtë dhe fëmijët që të merren me sport. Pavarësisht se çfarë do të bëjnë dhe çfarë kanë bërë institucionet përkatëse. Unë them jo vetëm për pipongë, por çdo lloj sporti. Ka një raport me dorë dhe fizikë. Në me dorë i po ullon, do 8 orë të shlollet, ku se fiziku për gjysë orë shlollet. Ne e kamë 30 gradë, shlollet. Se lore me dorë është më e vështirë se sa fizikja. Po i them, hullën i mos rritin kompjuter 6 orë. Merë një gjdo loj, boni vrapë. Filoni, ku e kërë shpinë? Pra aktivitet fizikë? Fizikë. Baza kërësore për të jetuar e për të parë pasetit të një ftyre është sportit. Është shumë i shëndetshëm normalisht. Atëherë Flamur, minutat për këtë emision kaq ishin, unë të falenderoj sigurisht për bisedën e zhvilluar në këtë studio. Edhe unë ju falenderoj, është e parë që unë kam folur edhe një në 98-in të Shqiptarë Televizion. Ka volë shumë vite, se vetë ju si zotnim këni ardhëm, këni marë, po për jetë pa që mas aty, i rëj këti brezi nga 7 vjeqë, deri në moshtime të mirët me heci edhe me sporti. Kjo është kërësoja. Falim derit edhe njërë Flamur, që ishit sonte në studio,
Të nderuar miq, ishim në këtë emision me mjeshtrin e sportit Flamur Bako. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë do takohemi të tjera emisione, deri atëherë natë mirë.